Vjen për një bilardo? Mbrëma miqë të MCN TV-s, mbrëma miqë të Bilardos. Kemi startuar emisionin për sonte. Në fakt është një nga emisionet për mua më të veçanta për shkak se këtë herë nuk kam një të ftuar si zakonisht në studio për të biseduar apo për të luajtur bilardo, por do të flas nga Tirana në një lidhje të drejtë për drejtë me Nairobi, me kryeqytetin e Kenias, ku atje ndodhet Fatbarth Kadili. Përshëndetje, Zoti Kadili, faleminderit që je në lidhje të drejt për drejt me Bilardon në këtë mbrëmje të sështuas. Faleminderit për ftesën. Okej. Pse në Nairobi, pse në Kenya dhe ka një agendë, ka një qëllim apo është rastësi? Jo, është rastësia që lidhet me familjen, bashkëshortja ime, Eva. Është emëruar prej disa muajsh drejtore rajonale e UNICEF-it për rajonin e Afrikës Lindore dhe Jugore, dhe familja u shprëngul nga Kopenhagen, ku ishte më përpara, u shprëngul për në Nairobi. Të njëjtat udhëtime që dikur i bëja në drejtim të Danimarkës, sot e detyruar t'i bëj për të qenë pranë familjes në Kenya, në Nairobi. Duket, kur thua Danimarka dhe kur thua Kenya, duket sikur është një diferencë shumë e madhe, jo për shkak të ngjyrës natyrisht, edhe për shkak të kontinentit, po besoj edhe mendësisë, apo e kam gabim këtë lloj perceptimi? Sigurisht janë dy vende krejt të pangjashëm. Kalim nga një vend shumë i konsoliduar, siç është Danimarka, ku me njerë duke sigur asgjë nuk ngryshon, pavërsi se jetojnë në gjithë shka janë në dimensionet më të mira. Dhe vjen një vend si Kenya, që është një nga vendet në zhvillim të Afrikës, ku ka dinamik shumë të madhe, shumë të lartë. Ndryshimet janë pa imagjinueshme. Unë kujtoj kur kam udhëtuar për herë të parë në Kenya, ka qenë vitit 2001. Dhe kur e shoh sot, është një ndryshim i ngjashëm me atë ndryshim që ne shohim në Shqipëri në krahasim 90-ën me sot. Vendet në zhvillim janë më ndonjëherë më kaotike, po kanë energji, kanë dinamik, kanë perspektiva shumë interesante. Ka një lloj agresiviteti dhe egoje për të zhvilluar. Natyrisht kur unë shikoj pamjen tuaj nga pas, as nuk është se kuptohet që ju jeni në Nairobi, pra që jemi kaq larg në pozicion geografik, por ajo që më intereson në këtë rast është sa larg dhe afër jemi ne si natyra social-politike me këtë vend ku ndodhesh aktualisht, pra me Kenyan. Se shpesh herë ne bëjmë dhe krahasime të tilla për ironi, pra në një kuptim përdorim një lloj përçmimi si vendet botës tretë, e kështu e përdorim edhe Shqipërinë për shkak të sensit thjelljes parapolitike që her pas here ose her pas here zakonisht shfaqet këtu ndër ne. Është e vërtet, ne nuk kemi qenë asnjëherë një popull eksplorator, nuk kemi qenë udhëtar. Emigracioni në Shqipëri është i vonë, është i fundit shekullit 19, fillimi shekullit 20, dhe ai ka ndodhur gjithmonë nëpërmjet qijve, nëpërmjet Greqisë. Pra me grupet e udhëtarëve grek kemi shkuar në Australi, në Argentinë, po jo vetë. Pra ne kemi qenë të izoluar si kulturë, nuk kemi qenë udhëtar, dhe ne për fat keq nuk e njohim në përgjithësi botën, po aq më tepër Afrikën. Afrika është një kontinent që janë rreth 55 shtete, mos gaboj, ku shtetet si Shqipëria llogaritën shumë të vegjël në dimensionin e Shqipërisë. Ka vende që janë sa Gjermania dhe Franca të marrë së bashku, Kongo ose ish Zaire, është një vend shumë i madh, me burime natyrore të jashtëzakonshme. Popullata e Afrikës sot është dyfishuar 20 vjetë e fundit dhe numri i njerëzve, i popullatës 9-18 vjeç është gati 46%.
Do të thonë shumë shpejt do kemi një bum njerëzor, kapitali njerëzor i cili do duhet të po të zhvillohet tu ose do emigrojë, pastaj edhe do jetë një gjë shumë interesante për ta parë në të ardhmen për fatin e këtij kontinenti dhe raportet me Evropën. Ne por ka një gjë shumë interesante që po falë të. Përgjithsisht qytetërimet janë dhe kontinentet janë formatuar në pikpamjen sociale, janë shtrezuar nga ndikimet fetare. Dhe të dy besimet që ne kemi në Shqipëri dhe në Europë, praktikisht janë dhe aty apo? Janë dhe këtu. Prandaj formimi psikosocial, konstitucioni shpirtëror është shumë i ngjashëm. Natyrisht me diferenca të mëdha, por shumë i ngjashëm. Pra le të themi, kur unë bëj një tregoj një anekdotë për të qeshur një barcelet, qeshin. Nuk e di nëse do ishte e njëjta gjë në kultura të tjera, si tu është në Azi, në Indi, e tjera vende, të cilat kanë një formatim tjetër që vjen nga një tjetër konstitucion shpirtëror. Më shoh një kuriozitet, zoti Kadilli, është Kenya një, themi një shtet i cili ka një kulturë që anon nga frankofonia, është anglosakson në këtë kulturë apo ka një traditë tjetër të qasjes, le të themi, sociale dhe politike? Në përgjithësi, Afrika lindore dhe jugore kanë qenë anglofone, kanë qenë të dominuar nga perëndoria britanike. Pjesa perëndimore ka qenë më shumë frankofone. Dallimi midis të dyjave është që pjesa perëndimore ka ruajtur shumë nga elementet e traditës, pra po të shikosh ata vishen me ato ngjyra tradicionale, fustanet mund të duken si prerje moderne, por materiali copa është plot ngjyra, plot dinamika, pra janë kur më afër. Kur thua fustanet ke parasysh dhe burrat dhe grat apo? Po dhe burrat veshin këto lloj gjërat të gjata, domethënë të gjitha gjërat janë andej pjesa perëndimore, pra kanë parasysh këto vende si Senegali, këto Sierra Leone, Merav, gjithë trevin poshtë, Kameruni, Kongo, të dyja Kongo, Kongo Brazzaville dhe Kongo Kinshasa. Të gjitha këto janë frankofone dhe kanë ruajtur më shumë traditën autoktone. Okay. Ndërsa pjesa anglofone në ndikimin e perëndorisë britanike është bërë më, si thua, më e institucionalizuar, më e futur më tepër në proceset e ndikimit nga Britania. Okay. Jeta parlamentare, jeta politike, ideologjike, institucionet janë më shumë të influencuara, të formatuara nga ta. Duke qenë se janë të influencuara nga filozofia dhe mendësia british, le të themi këtë term, jemi në një mbretëri aty apo në një republik parlamentare, nëse mund ta cilësoja kështu, apo republik presidenciale? Është republik presidenciale, po ka dhe parlamentin, pa dyshim. Pra, presidenti është institucioni më i fort në vëndë? Po, presidenti është institucioni më i fuqishëm. Okay. Si regu kanë qenë gjithmonë ka vazhduar të zgjidhet president një përfaqësues që vjen nga linja e Kenyatës, atij që shpalli pavarësinë në vitin 65 nga Britania. Pra ka vazhduar linja. Pra ka një lloj status quo-je, le të themi, apo jo? Ka një lloj status quo-je dhe ka gjithmonë një opozitë këtu që është një opozitë majtë e cila për hir të vërtetës duhet të themi që ka një merit shumë të madhe në fatin e zhvillimeve në Kenya, sepse në fillimet në vitet 60-70 konkurenca midis Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Sovjetik. Gara e famshme e luftës ftohtë, po. Ne filluan të shpallnin pavarësinë këtu, ishte shumë e madhe dhe si thua konkuroi atje në një erë dhe ashpër me grushtet e shtetit, me revolucione. Dhe shumë vende edhe në lindjet të Afrikës u dominuan nga kultura, nga influenca sovjetike dhe kineze. Ka parasysh për shumë Tanzaninë ose zona si Etiopia, okay. Eritrea që janë akoma, Somalia ka pasur presione të tilla që akoma janë të destabilizuara. Nërsa partia që ishte, po themi, opozita e majtë keniane, u shkëput nga influenca sovjetike herët dhe u lidh me të majtën perëndimore dhe kjo bëri që të rikapituloj politikisht situata, le të themi. Po, dhe Kenya u shndrua në një hub, në një, si thua, zonë shumë të mirë ekonomike për të gjithë ata që donin të krijonin, si thua, të vinin një këmb në Afrikë dhe nga ndej të shpërndaheshin. Këtu kanë përfaqësitë atyre kompanitë më të mëdha botërore industriale, prodhimi makinave, e tjera. Këtu kanë Kombet e Bashkuara, është një nga katër qendrat ku kanë ato headquarter që quhet, shumë UNEP ka zyrën qendrore këtu, ka shumë zyra të Kombeve të Bashkuara, të agjensive të Kombeve të Bashkuara që janë këtu.
një kuriozitet, për shembull, ambasada amerikane në Kenya është ambasada më e madhe që amerikanët kanë në botë. Pra nuk e kanë në Kinë. Qartë, e kuptoj. Pra, peshës, jo gjithmonë raporti i shtetë madhësisë shkon me raportin e madhësisë një përfaqësimi diplomatik në rastin konkret të një selie diplomatike si ajo është e bashkuar. Pesha e Kenjas është goxha e madhe, sepse ka ditur të jetë mikpritëse e projekteve zhvilluese. Private, ndërkombëtare e tjera. Në këtë mënyrë si ju ma paraqesni atmosferën edhe rolin e këtij shteti, duket sikur është një pikë e rëndësishme referenciale në kontinent, pra në Afrikë. A ka aty një betejë influencash, le të themi, për interesa, pasi ne dimë që Afrika është e pasur në sensin e pasurive kryesisht të nëntokës, nëse mund të them kështu. Dhe ky është një kuriozitet tjetër, Kenya nuk hyn ke vendet më të pasura nga kuptimi burimeve natyrore, okay. Pra ka naftë apo mineralet veçanta, siç kanë vendet tjera si Kongo, Nigeri, Nigeria, gjitha këto me radhë, domethënë nuk është në këto nivele, natyrisht ka pasuri të mëdha, po jo të tilla, por kanë ditur të ndërtojnë raporte shumë të qëndrueshme, mikpritëse, dhe kanë qenë si duket partnerë të denjë dhe kjo i ka bërë që të jenë hubi me influencë në të gjithë hapësirat dhe stabiliteti politik natyrisht është një gjë e qëndrueshme. Është vendi që ka pasur infrastrukturën turistike më të zhvilluar krahasuar me vendet e tjera të Afrikës, pra vendi ku turizmi ka qenë që në vitet 80 ka qenë mjaft i përhapur, mjaft tërheqës për qytetarët e Evropës apo të botës. Dhe këto të gjitha janë gjëra që si thua kanë ndikuar pozitivisht dhe sot po ta shikojmë Kenya, nga një vend që unë e kujtoj 20 vjet përpara ka qenë kur kam ardhur për herë të parë këtej, ka qenë shumë i varfër, sot është po të japim një shifër krahasuese, GDP-ja per capita e Kenyas është diku ke 60% e GDP-s per capita të Shqipërisë. Do ka kaluar atë nivelin e varfërisë, le të themi është si Shqipëria viteve 2000 për nga ana ekonomike, viteve 2000. Sigurisht kur unë e nisa këtë lloj pyetësori para prak, natyrisht që nuk isha parasysh që ne do bëjmë një program të dedikuar për Kenya, se nuk është ky halli më i madh që kemi neve, por kurioziteti më shtyu që të krijoj një lloj fotografie mbi këtë shtet, sepse ne kryesisht jemi shumë të kufizuar gati-gati në përçmim për një histori, kulturë e qasje politike ose sociale të vendeve, siç është rasti i Kenias. Dhe për t'i dhënë një lloj definicioni që të bëjmë edhe një bypass pastaj për të kaluar tek hallet tona, si thon, të mhallës ton këtu. Atje ka vetëm dy forca politike që rivalizojnë njëra tjetrën. Më that që njëra është transformuar nga një parti mirëfilli komuniste, pra me ideologjinë e Bashkimit Sovjetik, ish Bashkimit Sovjetik, në një parti të majtë laburiste dhe kemi dhe të djathët. Ky është dhe rivaliteti apo jo. Nuk besoj se ka ekstreme të forta, pra në të djathta më në të majtë janë thjesht të qendrës apo jo. Jo, dhe pak e shumë to ngjyrimet ideologjike janë të zbeta, kanë qenë më të forta më parë, janë shumë të zbeta sot. Po. Me çfarë arritën ndjekle të kuptoj. Dhe ajo që është e rëndësishme është që shoh shumë më tepër liri se sa në shumë vende ndoshta edhe se sa Shqipëria. Mos se do bëj edhe lajm kjo tani. Okej. Mediat këtu për shembull janë kritikë. Jam pikur kur kam vetuar mediat, gazetat që mund të lexoj unë. Janë shumë kritike ndaj qeverisë, janë shumë shumë konkrete në mënyrën se si e transmetojnë opinionin dhe mendimin, po dhe lajmin. Dhe janë goxha. Në base kultura britanike ka lënë gjurmët e saj. Mediat janë kritike, po ajo që neve na intereson në këtë rast, për të bërë edhe një lloj krahasimi, është se si reagon qeveria, a është e shurdhër qeveria aty, pra dëgjon qeveria kritikat, i dëgjon njerëzit, e ka atë qeveria, si të them, atë presionin e opozitës aty, apo thjesht me që qeveria mund të jetë shumë vjeçare, presidenti gjithashtu mund të ketë një ndikim mbi njërën nga partitë dhe përjedhoi mban edhe pushtetin edhe duket sikur është i demokraci funksionale, po në fakt, jo?
Shkon, nuk flasim për një demokraci të konsoliduar, është një demokraci hibride. Po, paka shumë si e jona. Okay. Po, ndoshta dhe më e varfër se e jona në kuptimin e ngjyrimeve dhe dinamikave që ne kemi. Por ajo që është për të parë edhe si një lloj përvoje nga cila nxjerrim konkluzione se çfarë funksionon jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë, çfarë nuk funksionon në Shqipëri apo në botë, është që këtu për shembull një ngjarje shumë interesante është që presidenti aktual vjen nga klani i të famshmit Kenyatta, pra liderit që krijoi Kenyën e pavarur, por ka dalë kundër paraardhësve të tyre të tij politik në shumë aspekte dhe kjo si thua e ka vënë edhe i ka dhënë pik, po edhe i ka dhënë rreziqe politike. Ka krijuar një lloj turbullire sepse edhe deri ku edhe me ne me situatën tonë. Vjen një moment që kur edhe në Kenya, një demokraci shumë më e varfër se sa jona, më pa konsoliduar se sa jona, vjen një moment që mbyllet një epokë politike dhe leadershipi politik do apo s'do do duhet të rinovohet për të rije. Okej. Okay. Dhe kur thua vjen një moment politik dhe gjithashtu dhe jetësor, sepse nuk mund t'i ndajmë dot jeta është ajo që është, jeta lidhet me kohën, koha nuk ndal. Është për gjithë ne është e pamëshirshme dhe nuk fal në kuptimin e ndalesës së saj, vetëm ajo që ne s'mund ta ndalojmë as ta ndryshojmë është koha. Dhe në një kuptim, koha bën ciklin e saj për të krijuar dhe raportet me njerëzit. Por ajo që s'pëndodhë Shqipëri, ose që duket si e ngjashme me Kenyën, është që njerëzit nuk kuptojnë që në një moment koha ka ardhur që të thuash boll ose stop. Dhe këtu nuk kam parasysh rastin e Zotit Berisha, ju ata shoj juve me djathën, me opozitën dhe në këtë rast, naturisht ne do të bëjmë një analizë më të thellë të situatës politike të opozitës, po e kam në tërsi për këtë brez politik i cili ka gati 30 vjetë në rolet ndryshme, po që gjithmonë është aty pranë pushtetit, diku më largë, diku më afër, po gjithkohës me ekzekutim pushtetit, nëse mund të cilësoj kështu. Pra, atje ndodh që influenca e huaj e ndryshon pushtetin, apo njerëzit janë reaktiv dhe kuptojnë një moment që nuk duhet jetë X-i, po duhet vi Y-i, pra bëjnë një lloj rotacioni me ndërgjegje të plot. Besoj se ka qenë iniciativë e presidentit aktual për të shkëputur nga e shkuara, e cila siç kishte lavdin e pavarësimit të vendit dhe shumë arritjeve, kishte edhe korruptimin e madh, kishte edhe degradimin moral. Pra këtë lëvizje që po bën, besoj se e bën nga qëndrimi i tij politik, nga zgjidhja e tij. Pra konsciencia e tij veprojnë në një moment caktuar dhe sigur mos kishte gjë që nuk po ndodh në Shqipëri për fat keq. Eksakt. Se këtë doja të bëja një lidhje. Për gjithë klasa jon politike, unë shoh situatën politike në Shqipëri më të keqen që nga viti 89. Nëse në vitin 89-90 ne kishim degradim të politikës dhe kishim njerëz me shpresë, por që nuk ishin njerëz politik. Sot kemi një degradim të politikës në majorancë, një kalbuzim të politikës në majorancë dhe kemi një opozit që është profesionale politike, por nuk gjallë shpresë. Pra është situatë kur humbet shpresa, situata është më e keqe se sa atëherë kur nuk dinim se si bëhet politika, por donim ndryshimin. Sot dim si bëhet politika, por nuk duam ndryshimin. Okej, kjo është e kuptoj, kuptoj. Ne sapo përmendëm tani një element shumë të rëndësishëm që praktikisht është konsciencia. Dhe më lejo të drejtohem tani në këtë pjesë më konfidencialisht të them Bardhi, që ta bëjmë pak më unë edhe u afrova pak. Bardhi, ne e kemi konsciencën dhe e fshejmë atë apo nuk kemi konsciencë në substancë dhe në thellësinë tonë mendore për të bërë atë që duhet bëjmë në raport me përgjithsinë që kemi ndaj vendit, ndaj momentit historik, ndaj brezave, ndaj shoqërisë gjithashtu? Si e shikon? E vështirë që ti përgjigjem në mënyrë shtëruese, sepse dhe unë kam herë dilemat e mija, herë më duket sikur shoqëria është dorëzuar dhe ndjek atë rutinën
të përditshmes, mundohet të siguroj bukën e përditshme, dhe të mbetet një shoqëri e përbër nga individ biologjik, po jo individ politik, herë më duket e tillë, por herë jo, sepse ndryshimi nuk vjen nga individi i veçuar dhe i shkëputur që përbën atë që ne quajmë pasaj grup shoqëror. Ndryshimi vjen kur elitat e shoqërisë, dhe këtu nuk kam parasysh vetëm elitën politike, por elita në tërësi, biznesi, media, profesionistët që janë të grupuar si avokat, studion, gjyqtar, arkitekt, të gjitha këto, politika pa tjetër bëndëse, kuptojnë që ndryshimi mbart në vete më pak rrezik se sa mbart... Se sa statu koja, po qartë. Në këtë moment, shoqëria jonë ende nuk ka arritur, për fat keq, sepse të gjithë jemi produkt, të gjithë ne, jemi produkt i asaj që farë ndodhi në 90-ën. Dhe që farë ndodhi në 90-ën? Se ndoshta duhet i thej, se më falë, se ne mendojmë se duke i lënë gjërat të mirëqena si kur i dim, ose si kur i kuptojmë, në fakt, as nuk i dim, as nuk i themi, dhe as nuk i kuptojmë. Dhe ndoshta është mirë që ti themi. Të falenderoj që e ktheve si pyetje për t'i qenë, për t'i thënë gjërat më konkretisht, më troç. Çfarë ndodhi në 90-ën? Në 90-ën e kishim një shoqëri të pakënaqur, të frustruar nga mënyra se si po qeverisej, të rënuar ekonomikisht, dhe kishim një politik që për 30-40 vjet sa drejtoi vendin, përveç aspektit diktatorial të saj, kishte shteruar çdo lloj impulsi që si thua pranoi nga shoqëria, apo i jepte shoqërisë një lloj projekti dhe një lloj zhvillimi. Okay. Kishte shteruar totalisht. Po. Nuk prodhonte më asgjë të re. Ishte atrofizuar. Përveç se ishte diktaturë, po them se edhe diktaturat kanë momentet e veta të impulsit, të projektimit të ardhmes, të krijimit të disa shpresave dhe vizioneve. Kjo kishte shteruar tërësisht. Dhe shoqëria e kuptonte këtë gjë. Shoqëria nuk dinte rrugën e ndryshimit, por shoqëria kuptonte, shoqëria kishte gatishmërinë. Dhe në momentin ku filluan ndryshimet në lindje, ne kopjuam modelin. Erdhi inercia, po erdhi inercia. Po. Mall importi, le ta themi trot. Po, fix. Dhe ajo që ne na ndodhi ishte që dëmin më të madh që kishte shoqëria ishte izolimi i saj. Duke qenë të izoluar, ne nuk e njihnim sistemin ku do hynim. As nuk kishim dëgjuar. Se ne krahasojmë veten me vendet e tjera të lindjes, por ato kishin një minimum një lloj kontakti për të pasur një lloj si themi si liçenet natyrale që kanë një lloj furnizimi me ujë dhe derdhje. Ne ishim një liçen artificial, nëse mund ta krahasoj kështu. Totalisht artificial dhe me një si izoluese që as nga toka ku nuk merrte, po. Nuk merrnim dot as furnizime për të ndryshuar ujërat, po. Dhe një shoqëri që kur erdhi komunizmi, kur shteti ishte 1 milion dhe kur iku komunizmi që 3.5 milion, do të thotë që 90% e njerëzve që jetonin në 90-ën nuk njihnin gjë tjetër përveç komunizmit. 90% e njerëzve atëherë nuk dinin asnjë gjuhë huaj për të mundur të ndjekin apo të lexojnë në një lloj literature, edhe ato të pakët që qarkullonte. Prandaj thjesht dinim që ishim keq dhe donim të ishim mirë. Dhe morëm modelin që ndodhi jashtë. Prandaj ndodhi që nuk ishim asnjë klasë menaxheriale. Lindja kishte klasë menaxheriale, kishte drejtor. Sistemi bankar funksiononte në të gjithë lindjen, merreshin kredi nga ndërmarrjet, kishte një minimum vetëm administrimi që e quajmë atëherë tek Jugosllavës. Le të themi një lloj autonomie të ekonomisë së tregut, nëse mund të përdor këtë term. Merreshin rregullat minimale qartë të funksionimit të ekonomisë së tregut. Dhe kjo bëri që ne në 97-ën të futeshim me kokë në piramida, të linim para, të shisnin shtëpinë shqiptarëve dhe shkret, sepse mendonin që kapitalizmi i riste parat në pemë, i qoje të sudja dhe të nesme bëheshe i pasur. Kishe një shtëpi, bëheshe me dy shtëpi, pa punuar, sepse nuk e njinim sistemin, nuk e njinim vlerën e punës, nuk e njinim vlerën e paras, ne ishim shoqëria pa taksa, ne nuk e kuptonim që duhet pagunim dhe taksa, ne nuk e kuptonim që duhet të merrnim vetë iniciativën dhe jo na drejton të shteti. Ata që morën për kjo vazhdon dhe sot kanë përshtypjen sepse ne gjithmonë nëse bashkohemi në këtë mendim, ne gjithmonë ja kërkojmë shtetit. Pra shteti ka përgjegjësi për gjithçka. Gjithmonë kurdo herë
dhe për spitalin, dhe për rrugën, dhe për ndriçimin, dhe për pastrimin e pallatit, edhe për plerat, edhe ku dëgjojmë për gjithë farë lloj gjërash, dhe jo pse s'duhet ta ketë, se normalisht duhet ta ketë. Po jo që ta ketë gjithë përgjithsinë shteti dhe shoqëria është diku aty që rri dhe pret vetëm nga shteti, se shteti është nocion abstrakt. Në Bibël ka një gjëri shumë interesante, një ndodhi pra, një parabol. Kur Mojsiu i hoqi hebrejt për të shiruar nga Egjypti për të çuar drejt tokës premtuar drejt Palestinës, në një moment humbi mbesimin dhe u ngjit në mal dhe foli me Perëndin. Perëndia i tha, ja ku është Palestina, toka e premtuar, hebrejt do arrin ti jo. Kur u kthye gjeti hebrejt vet që kishin kthyer dhe njëherë bënin ato, nuk besonin më ke një zoti vetëm, po besonin ato lopët e arta që kishin mësuar në Egjypt. Erdhi Alfeu dhe u tha, sklever bi sklevrish, liri nuk doni, se liri nuk meritoni, dhe i mallkoi që do të arrini në tokën e premtuar kur të ketë vdekur dhe i fundit që ka lindur në robëri në Egjypt. Dhe kështu ndodhi, sipas Biblës, mbas arritën mbas 40 vjetësh. Të nisesh nga Egjypti për në Palestinë, me zvaritje arrin për 40 ditë maksimumi. Jo më për 40 vjet, por 40 vjet ishte një brez njerëzor. Pra u toka e premtuar është çlirimi i vetvetes si simbolik. Dhe ne do jemi çliruar nga inercia e komunizmit kur të ketë vdekur dhe i fundit që ka lindur në komunizëm. Pra, atëherë mund të themi që jemi shpëtuar nga kjo smundje. Pra dëshpërimisht po thua që jemi akoma larg asaj që pretendojmë që duhet shkojmë edhe që jemi, apo jo? Për fat, jemi ende larg nga ajo që duhet jemi, po për fat jemi goxha larg nga ajo ku ishim, sepse unë shoh sot një brez të ri, po? Shumë më independent nga familja, unë shoh një brez të ri që po krijon projektin e vet. Jo do e mos një projekt i lavdërushëm në vlera, por është një projekt ambicioz dhe është individual. Nuk është më ai që të i e paternalizuar nga shteti apo nga familja. Po jap një shembull. Unë kam pasion sociologjin dhe psikologji, kam studuar një periudhë. Astiri, zona Astirit për mua është në Tiranë, se jo të gjithë mund ta dinë, po. Në kryeqytet. Po, zona Unazës së Re në Tiranë është vendi ku unë shoh një modelin e atij që duhet kryeqytetari i nesër. Modeli i shqiptarit që shkëputet nga familja, nuk është më familja që e sjell në Tiranë atë. Pra vjen babai, mamaja dhe i sjellin fëmijët në Tiranë. Është zgjedhje e fortë. Që rregullojnë veten e tyre mbasi mbarojnë shkollën, gjejnë punë, janë gjithë inspirim, gjithë ambicie, gjithë energji dhe mbasi konsolidohen sjellin ata familjen brapa. Okej. Okay. Për të shkruar borxhin. Gjithsesi ky është modeli që nuk e studion fare politika jon, aq më tepër shumë më pak krau politik demokrat i cili në përgjithësi duhet që do ta shfrytëzonte në këtë rast edhe për shkak se i duhet nuk është fare profesional vlerësimin e çfarë do elektorati, çfarë është si thonë gjatësia e valës ku flet komunikon elektorati. Por ajo që po ndodh në këto periferi të Tiranës ku janë të rinj që vinë mbasi bëjnë shkollat ose mbasi gjejnë punën e tyre, futen në treg dhe ecin në kushtet e tregut. Po më thua, ata janë shkëputur nga komunizmi. E kuptoj. Pra, po, nëse e kuptova gabim, po më thua që vetë njerëzit në mënyrë intuitive janë edhe më përpara se sa politika. Pra, politika nuk po i përgjigjet ritmit dhe dimensionit që ka nga pikpamja sociale shtresa e brezit të ri, po më thua. Kam një pyetje për këtë, e cila më lindi tani kur po bëje këtë analizë, por do ta bëj më një herë pas një shkëputje publicitare. Jam me Fatbart Kadilin, sikur se ndiqni, kemi bisedë një frekuencë totalisht tjetër për të parë këndvështrimin politik dhe social të vendit. Tani më në kushtet reale që jemi, jam duke biseduar me të nëpërmjet Skype direkt nga Nairobi, kryeqyteti i Kenias, edhe kjo me sa duket të bën bisedën diçka edhe më të ndryshme dhe më të këndshme. Vetëm pas pak jemi bilardo me zotin Kadilin. Okej, jemi rikthyer pas kësaj hapësire publicitare për të vjuar bisedën me Fatbart Kadilin, i cili ndodhet pas meje dhe natyrisht që nuk është në studion e bilardos, por jemi në një lidhje Skype të drejtë për drejtë nga Nairobi, Kenias, ku ai ndodhet atje ne në atë herë të pjesës parë folëm
për situatën se si është Nairobi, se si është Kenya, raportet e largësisë jo gjeografike, po të mendësisë social-politike që kemi, e kemi mbritur në fakt tek një analizë e stadit ton politik ku Zoti Kadili po thoshte që praktikisht brezi i ri nuk kur themi brezi i ri nuk është domosdoshmërisht 18 vjeçarët, po brezi që është nga 18 deri 35-40 vjeç, ky marzh i njerëzve vital që të shoqërisë, nëse mund ta themi kështu, janë në një dimension dhe hap tjetër në raport me atë që politika ofron ose nga politika kërkohet. Dhe në fakt përgjithsinë kryesore në raport me këtë lloj detyrimi social e ka opozita, bardh duke qenë pjesë e saj, pra pjesë e opozitës. Si shpjegohet që indikatorët politik të njerëzve të opozitës, të cilët duhet thënë më tani që janë njerëz me eksperiencë, kanë 30 vjet që janë në këtë arenë politike, nuk po marrin impulset e nevojshme për atë që shoqëria kërkon? E gjithë politika është shkëputur nga shoqëria, dhe jo vetëm nga pjesa e asaj që me drejtat dhe diskutuam pak më parë, pjesa e brezit të ri, pjesa e vitalitetit, pra pjesa vitale e shoqërisë. Është shkëputur sepse edhe Rama nuk i thot, dhe qeveria nuk i thot asgjë të re. Nuk i thot shoqërisë atë çfarë shoqëria do të dëgjojë. Ne shohim shfaqjen e pushtetit, voluntarizmin e Ramës, bën ato çfarë ka ndër mend të bëj, i pashqetësuar nga konkurenca politike, për fat keq, dhe nga ana tjetër, opozita nuk arrin dot të bëhet konkurruese në politikë, sepse ka mbetur e mbërthyer në të shkuar. Ka mbetur e mbërthyer në situatën momentin kur u krijua. Në 91-shin Partia Demokratike u krijua si një parti që sillte ndryshimin, si një parti misionare, dhe që kishte të drejtën historike me vete. Por, e drejta historike, mbas 33 vjetësh, nuk mund të jetë më ajo që ishte në 91-shin. Morali politik nuk mund të jetë më ai në 91-shin. Sot shqiptarët kërkojnë jo retorikën e përsëritur të komunist, antikomunist, blokmen, jo blokmen. Sot shqiptarët nuk mund të durojnë më të dëgjojnë retorika dhe akuza politike për korrupsionin, ndërkohë që kur bëhen akuza dhe politike për korrupsion ndaj vetes, ne këtë nuk e pranojmë. Akuzat për korrupsion janë pjesë e politikës, po nuk mund të jenë gjithçka. Qartë. Një opozit që e zvoglon veten vetëm këtë denoncimi politik. Pa alternativë? Pa alternativë, se nuk është më alternativë. E di si është, se shpeshherë kam debat me kolegët e mi, me kolegët që i vlerësoj e ndedhen, bisedoj me ta, nuk është opozitarizm kjo që bëni. Sepse ti jesh opozit, nuk do të thotë të përtasish më fort. Nuk do të thotë kush denoncon më shumë. Madje me libër shtëpie. Jo, nuk është kjo. Ma fal, që është denoncimi çdo korrupsioni është vlerë. E di. Sepse kam një pyetje bardh. Mos ne nuk ditëm të bëjmë kur opozit dhe kemi ndërtuar një ide të gabuar mbi mënyrën se si bëhet opozit, edhe këtë nuk e kam vetëm për Partinë Demokratike. Po thuaj se të njëjtat hapa, rrugtim politik ka bërë edhe Partia Socialiste kur ishte në opozit, bëri çadrën, ishte një dështim, Edi Rama nxori çadrën i parë, pastaj e kopjoi Luizim Basha. Protestat gjithashtu ishin një dështim, nuk prodhuan për fakt të keq 21 janari ishte edhe me viktima. Por jo se pushtetin ndryshoi aty, ndryshoi shumë më vonë, pra nuk ishte një efekt i mirëshëm. Pra, mos ne kemi krijuar një ide që opozita është kështu dhe e kemi të gabuar këtë? Eksakt. Ajo që ju thatë është shpjegimi më i qartë. Ne kemi një keq kuptim me çfarë është opozit. Ne quajmë kundërshtarin e quajmë opozitar. Kundërshtari është kundërshtar, nuk është opozitar. Sepse nuk është i ndryshëm do e mos nga pushteti. Ti mund të kesh të njëjtat vese që ka pushteti, të kesh të njëjtën mendësi politike që ka pushteti, po je kundër pushtetit se je në opozit. Se je jashtë pushtetit, po kjo s'të bën opozitar. Prandaj dhe njerëzit thonë që të dy palët janë njësoj, ndërkohë. Pra prandaj kanë arritur në këtë konkluzion, ndoshta. Sepse opozita nuk ka thjesht detyrë të kundërshtojë pushtetin. Kjo është elementarja, sepse ti nuk ke pushteti, kundër pushtetit, kundër politikave të pushtetit, kundër
abuzimeve të pushtetit, oferta, kundër korrupsionin. Oferta është ajo që bën diferencën, apo jo? Feti është oferta. Oferta, okay. Dhe ju përmendët me drejt Ramën në dy ngjarje, qoftë 21 janari, qoftë Çadra, nuk i dha asnjë lloj suksesi, përkundrazi, ja reduktojnë mbështetjen. Por edhe PD-ja kur fitoi në 2005-ën, fitoi kur i solli shqiptarëve jo thjesht duart e pastra, që ishte një gjë shumë e rëndësishme, një premtim që integriteti politikanit është gjë e rëndësishme, por kur erdhi me alternativa qeverisë, të cilat u shpallën nëpërmjet zërit dhe figurës bashkë. Okej, un kam një politikanëve të kohë krijoi pritshmërinë që Partia Demokratike jo vetëm do ketë seriozitet, por do ketë dhe atë alternativën qeverisë më të mirë sesa ajo që kishte ndodhur me Ramën. Dhe njëta gjë ndodhi me Ramën. Kur Rama hoqi dorë nga agresiviteti dhe u kthye ofertës ndaj shqiptarëve duke thënë vetëm një gjë. Pak a shumë e thënë thjesht, siç e bisedon me njeriu në thjesht në rrugë. Kishte modelin siç e bër Bashkinë e Tiranës, siç kanë bërë Tiranën do bëj Shqipërinë. Ky ishte modeli. Po, dhe me këtë luajti, politikisht dhe vazhdon atë sot në mënyrë elektorale. Kryetarin e gjithë Shqipërisë, kryetarin e Bashkisë së Shqipërisë, njëtin gjë. Se në fakt po shikosh postimet e gjërat e tij janë gjithmonë të lidhura me ngjarje që të kujtojnë periudhën e tij të bashkisë. Por kjo ishte oferta e tij në fund fundit. Okej. Dhe në një kuptim nga pikpamja politike dhe elektorale, ai është krejt në rregull sepse deri për sa kohë gëzon pushtetin dhe mbetet aty sfidanti kryesor për të rrëzuar nga pushteti, është okej. Shiko tani, më solle në vëmendje 2005-ën dhe është shumë interesante për t'i dhënë një lloj mini studimi ose analize të vogël me që po bisedojmë për kontekstin e perceptimit publik të raportit me politikën. Natyrisht u krijua Komiteti i Orientimit të Politikave, kështu quhej KOPI apo jo? Jam i sakt, nuk e di terminologjinë. Po, shumë sakt. Dhe kjo i krijoi njerëzve një lloj ndjesie që ka një rrymë të re njerëzish, një mendësi të re, rinovoi dhe Berishën i cili vinte si gati-gati si një rënoje vjetër politike për shkak të ngjarjeve të rënda që kishin ndodhur, kishte ndodhur 97-a, kishte ndodhur 98-a, disa beteja politike të forta, kishte një ezaurim politik, por ky retushim që solli KOPI e freskoi edhe Berishën. Tani un rastësisht ndoshta 2-3 ditë më përpara në këto reelsat që dalin nëpër rrjetet sociale, ishte një vajzë e vogël, diku ndoshta 4 ose 5 vjeç, e cila u pyet dhe tha, kë ke qef, Edi Ramën apo Sali Berishën? Ajo tha, Edi Ramën. Por u duk që e tha, jo se ajo e njeh politikën, ose njeh fare politikën, por u mor vetëm me fotografin, pra me imazhin. A mos po vazhdojmë ne të gënjehemi nga imazhi dhe ne po i shohim njerëzit sipërfaqësisht për atë çka ai përfaqëson nga xhaketa, nga stili, nga ngjyra, nga retorika e folur, nga mënyra se si flasim dhe kjo po na gënjen në mënyrë permanente, pra në mënyrë përhershme, më falë se përdora fjalën permanente. Është drejtë që mora simbolikën e një fëmie të vogël, është, domethënë se për nocionin psikologjik. Po në kohët në politika gjithmonë, që sa njihet nga historia, ka luajtur me imazhin. Mjafton të shikojë veshjen e mbretit, sjelljen kurorë, gjithë ato janë imazh. Projektojnë tek audiencat, ke njerëzit që i shohin, ke populli, ke masa, projektojnë pushtet, projektojnë estetik. Në kohët moderne ishin nazistët të parët që duke kopjuar drejtë ku fashistët të Italisë, që e estetizuan politikën. Pra krijuan një model, të një si themi relacionit të ri midis njeriut që përfaqëson shtetin, doktrinën, forcën, vitalitetin edhe në një farë kuptimi dhe suksesin. Dhe, eksakt, e nëse kujtojmë edhe dokumentari famshëm i Leni Filishen që ishte Vullneti, si quhet Pushteti Vullnetit, se më tamam titullin, Forca e Vullnetit, që fitoi dhe çmim në festivalet në Kontare në vitin 36-37, dhe projektonte Vullnetin e liderit dhe të kombit Tirmanit. Por të kthehemi ke Shqipëria. Rama ka ditur të luajë mirë me imazhin, ka ditur të ndërtojë gjithmonë propaganda, propaganda. Dhe është pjesë e propagandës. Por më fal, është shumë e rëndësishme kjo. Pse ky njeri ditë luaj dhe
pala tjetër zdit luaj me propagandën, të pak të me propagandën. Për te i faktit, le ta banalizojmë atëhere, le të konkurojmë propaganda me propagandën. A nuk po e kuptoni ju si pjesë, gërsem ju, kam parasysh gjithë opozitën, se nuk po jeni dot antidotin e mundshëm të suksesshëm të propagandës, nuk po flas fare për ofertën, oferta më duket një gjë surreale. Disi është, sa doja të thosha kur ndërhyt që propaganda dhe imazhi që ai krijon, është një thelb. Nuk është i shkëputur shumë nga thelbi. Pra një komunikim publik imazhi nga politikani, kur ky politikan është shumë larg asaj çfarë do të thotë, kjo e bën të pasuksesshëm imazhin. Një lider politik apo një forcë politike mund ta përdori teknologjinë e imazhit për komunikim, për të përcjellë më thjesht gjërat, por kur ka çfarë komunikon. Dhe kur ajo çfarë komunikon është një gjë e re. Dhe mbi të gjitha duhet të jetë autentike. Qartë. Nuk ka gjë më të dobët në politikë se të mos jesh përsëritja. Ose përsëritja e vetvetes në një kuptim. Pastaj përsëritja është në nivelin e marrëzisë. Shtërpsi, po, shtërpsi. Jo, është nivelin e marrëzisë. Dhe ajo çfarë ka ndodhur Partisë Demokratike, ka pasur një refuzim shumë të fortë Partia Demokratike gjithmonë ndaj estetikës. Në hiq periudhën e 91-92-shit kur njerëzit më trendit të shoqërisë ishin demokratët, nga 92-shi e mbrapa filluan gradualisht të ktheheshin njerëzit më pak simpatik. Dhe sidomos pas 97-s ishin shumë pak simpatik. Faleminderit shumë, faleminderit shumë që e the këtë gjë sepse besoj që ndoshta në djenin time mund të jesh të paktën i pari që unë dëgjoj nga njerëzit që merren me politikë që e pranojnë këtë fakt. Është shumë e rëndësishme. Mua më kujtohet në periudhën e hopi i parë që ne kemi bërë për tentativë ndryshimi të kësaj sjellje në Partinë Demokratike ka qenë fushata e vitit 2000 kur kandidonte zoti Mustafaj, duke pasur të raporte miqësore me të, unë dhe disa tjerë ishim një lloj grupi që bënin fushatën e tij, paralel me fushatën e partisë. Qartë. Pra nuk ishte më partia që bënte fushatën, ishte një grup ku ishte Kreshnik Spahiu, Ilir Usmali, Erben Ristani, Ervin Çuli, e të tjerë, dhe ne krijonim ngjarje. Një fushatë ishte shumë e varfër nga burimet, krahasuar me fushatën e Ramës. Kur thua nga burimet, ke parasysh financat dhe asetet e tjera, apo jo? Parë në mjetë në mundësit financiare dhe logistike që ne kishim, por ishte një fushatë shumë kreative. Kreative nga pikpamja e gjetjeve, po, e kuptoj, E gjetjeve dhe komunikimit. Qar. Dhe një parti demokratike asaj kohë që shije i si një detashment ushtarak, ne arritëm të propozojmë si një komunikim politik. Si një gjetje civile e cila të bën befasi me ato që artikulon edhe të sfidon në një kuptim. Dhe rezultati ka qenë më i ngushti që Rama ka pasur në herë në garë, përveç asaj garës me Zotin Basha, që kishim dhe LSI nga Krahujon në atë moment, dhe Partin Komuniste një farë mënyre si kolone fest Zotit Miloshi. Gjysy Miloshi, por, që nuk jeton, po. Në vitin 2000, rezultati ka qenë shumë i ngushtë, pavarësisht se janë futur duart më mbrapa në kuti, por unë më mund mirë se jam marrë me të gjë, Rama nuk ka arritur 50% që në të votë, duhet të shkojmë balotaj normalisht. Duhet kujtojmë që vitin 2000 ka qenë mandati i parë i Ramës në Kryet Bashkisë të Tiranës, po. Dhe Këshilli Bashkia, e majta kishte vetëm një këshilltar më shumë se PD-ja. Pra kishte një ekuilibër gati-gati të vendosën balans të tani. Ishte një mirë politik të cilën Berisha pas e tentoj të apërdorte në 2001-shin, me në që se kujtoni me këmishat e bardha, dhe atëherë kam qënë unë, Ervin Çuli, Ruben Shima, Se u humbën këto simbolika rrugës, se këto janë simbolika, apo jo, në një kuptim këto flasin. Ato pasuruan deri në vitin 2005. Dakord. Në 2005 profesionale, erdhën amerikanët, bën fushatë shumë më profesionale. Jo, po kur them rrugës, pse sot nuk ndodhin? Pra çfarë mungon që nuk ndodh simbolika ose impakti që më sjell mua si publik, të cilin nuk më sjell dot opozita, në këtë rast Partia Demokratike që është më e madhja në pushtet. Çfarë e ka shkatëruar ofertën e simbolikës? Po, e themi dhe njerë, simbolika vjen mbasi ti ke një përmbajtje. Ah, okay. Le të themi ke 97-2001, 2005.
rënën në theshtatën, ka qenë një rënë katastrofike për Partinë Demokratike dhe për gjithë shoqërinë, se rashteti. Ishin shumë faktorë që ndikuan. Ishin shumë faktorë, por i cili në 97-ën Berisha arriti të vi dhe njërë në kryet partiz, duke pasur dy mite shumë të rëndësishme me vete, mitin e ndershmëris, sepse duke qenë president, e s'kishtë firmosur vetë, dhe faturoi gjithë korupcionin para prak dhe përgjegjësitë që ketë qeverisjes, qeverisë zotit Meksi dhe ministrave, dhe nuk mori përgjegjësi për vetë, ndërkohë që vendimarja shumë herë ka qenë e tij, nuk ka qenë e ministrave, dhe kishtë edhe mitin e njëriut punëtor, dhe seriosu, seriositetit punës. Këto ishin bazament shumë i mirë për të përcjellë tek njerëzit diçka më shumë se kjo. Dhe ajo çfarë mungonte, erdhi në momentin e përmendëm se këtu e nisëm bisedën e komunikimit me Kopin, erdhi në momentin që Kopi ishte një ekip me rreth 40 veta, të cilët ishin krijuar vlerën e tyre personale, jo nga politika. Dhe mesazhi që u përthol ishte që shoqëria është më pluraliste se sa partit. Kontributet, pra kontributet individuale ishin në një dimension tjetër, po. Ishin vlera të krijuara jashtë politikës dhe pavarësisht prej politikës. Okay. Kjo ju kthye si shtesë seriozitetit dhe ndershmërisë dhe Berishës. Atëherë, kemi neve sot... 2015, po? Kjo ka vdekur, nuk ekziston më. Dhe... nuk ekziston më miti as i ndershmërisë, as i seriozitetit, as i përtëritjes. Po mirë, a ka një... ndoshta refuzim për të thënë edhe gati një mos tolerancë të establishmentit politik, të disa njerëzve që vegjetojnë aty brenda kampit opozitar, për të mos lënë oksigjenin e ri që të futet dhe të bëj këtë riciklimin e nevojshëm politik të Partisë Demokratike dhe po bëre riciklimin politikë të Partisë Demokratike ke ricikluar në fakt bërthamën e opozitës në një kuptim. Leta këthejmë dhe njerë ke Kopi vetëm për një gjë. Po. Unë e thash, Kopi përbëj nga 20 personalitete, identiteti profesional dhe autoriteti publikit cilve ishte krijuar nga ata dhe nuk ishte dhuruar nga politika. Shikoni sot në Partinë Demokratike, më gjeni një person që autoritetin publik e përdor... ka krijuar jashtë partisë. Dhe e përdor për partinë, po. Po, qartë. Dhe vjen dhe thot, unë jam ky, për shembull. Po marr veten time si shembull për të flasur, për të folur më thjesht. Unë kur ju bashkova, unë kam qenë gjithmonë në Partinë Demokratike, gjithmonë ato rrjeshtat e 2, 3, 4, 5, por në 2004-5 kur u krijua Kopi, unë vija mbas 4 vjetësh drejtues i koalicionit shqiptar kundër korrupsionit. Kisha 4 vjet që isha investuar figurën time në luftën kundër korrupsionit me shoqërinë civile. Dhe vijam me këtë identitet dhe i dhuroja partis atë dijen e krijuar, e akumuluar. Etiketën e antikorrupsionit, po. Dhe i mbi vendose dhe ishte vlerë e shtuar si shtë përmëndet rëndom sot, po këshu vinte, po themi, zoti Mima, që kështë punuar Florian Mima, po. Për financat. Ti ka përcem tani pak etapat dhe emrat që të vim tek realiteti sot. Ne kemi një gjë. Sot partia është mbushur me burokrat, që rriten ke obori partisë dhe duan të bëhen lidera politik. Më fal, un kam një mendim të konotacionit jo negativ për burokratët, nëse do ishin burokrat, do ishin njerëz që mendonin institucionalisht shumë lart. Unë mendoj që nuk janë asë në nivelin e burokratëve, janë në nivelin e vegjetuesve politik që rrinë dhe presin aty nga partia se çfarë do ndodhi. Se vetë nuk kanë asë gjë për dhënë. Ky është mendimi im dhe perceptimi im që mund tjetë subjektiv totalisht. E përdora termin burokrat në kuptim negativ, në kuptim përgjegjësues, jo po, në kuptim pejorativ, e kuptova. Për aparatin burokratik. Jo kisha në kuptimin e burokratisë. Pejorativ, po. Ok, tani ti ke qenë në një aksion politik për balë gjithë palve. Shtrove një platformë, e cila ishë shumë konkrete, e cila në fakt ridimensiononte në një mënyrë kapitale opozitën dhe Partinë Demokratike në gjendje reale që ishte. Ajo nuk u përqafua, nga pikrisht nga shumica e këtyre njerëzve që sa po thamë, që ndrojnë aty të kangjelat dhe obori Partisë Demokratike me iden që të mjelin një lopë e cila nuk ka çfarë jep më, si pas meje.
A je larguar përfundimisht ambicieve për të kontribuar dhe për të qenë pjesë e ripërtëritjes së Partisë Demokratike e para? Është pyetje që vjen në rrafshin personal dhe dyta, a ka shpresë për Partinë Demokratike? Po e nisë nga e dyta, Partia Demokratike ka konsumuar shumë energji këto kohë dhe ende nuk po kupton masa e demokratëve dhe elita politike nuk po kupton që vazhdojnë gryen gropën ku ka rënë. Dhe mendon se duke gryer po del. Në fakt duke gryer po fillon të thell. Qartë. Dhe a ka shpresë? Shpresa vdes e fundit, por unë për te shabloneve, unë po them në kontekst real. Jo, e kisha dhën, nuk them dot që nuk ka shpresë. Por nuk shoh asnjë moment reflektues as ka ata njerëz të cilët i kanë vlerësuar dhe i kanë pasur bashkëpunëtor me politikë. Unë vetë nuk kam hequr dorë. Nuk heq dorë nga projektimi me këmbgulje i ideve të cilat i përmblodha në të që ishte manifesti politik për ringritjen e Partisë Demokratike, që sot e shoh më shumë si manifest politik për ringritjen e opozitës. Nuk heq dorë nga ajo sepse jam i bindur që ka qenë përgjigje e nevojshme që do ishte zgjidhja më e mirë, sepse projektonte një parti krejtësisht të ndryshme nga partia që ne trashëgonim, okay, në kuptimin e mënyrës se si funksionon, që orientonte opozitën drejt betejave të qëndësishme, të një menda, jo beteja rastësore, kauza rastësore. E kuptoj. Na del sot ta zem çështja e komisionit dhe e bëjmë ty me flak për komisionet. Na del nesër rasti UNAZ-s, e bëjmë ty me flak për UNAZ-n. Na del teatri, e bëjmë ty me flak për teatrin. Partitë politike nuk ekzistojnë për t'i vajtur nga mbrapa çështjeve rastësore që dalin. Partitë politike ekzistojnë për të krijuar alternativën kur janë në opozitë. Dhe alternativa është thjesht 100% i ndryshëm nga pushteti. Duhet dallosh me pushtetin siç dallon plusi me minusin. Ky ishte thelbi, okay, i asaj që unë kërkoja në ringritjen e Partisë Demokratike, një parti që vendoste kauzat e veta thelbësore në agendë. Jo thjesht kauza rastësore, të cilat nuk e pse i injoron, por nuk mund të pretendosh që nëpërmjet kauzave rastësore ti jesh parti politike me identitet. Sot këto që ju thoni janë në fakt me realitetin që ndodh në aksionin politik të opozitës si plusi me minusin, nëse do mbesh të përdor këtë figuracion politik që ju bët pak më parë. Tani çështja është që si do bëhet minusi plus ose plusi minus, pra ju të shkoni tek ata ose ata të vinë tek filozofia, po flasim për filozofinë jo nga pikpamja njerëzore. Se mendoni për një çast që çdo ditë kemi ca veta, nëse nuk dua të them se sa mijë, qindra mijë apo mira apo qindra apo dhjetra shkojnë tek rruga e shpresës, se tani është të nxjerrë kjo simbolika e rrugës së shpresës ku protestohet për liderin gjithmonë. Pra kur ju pyeta pak më parë për shpresën, për te rrugës së shpresës, a ka shpresë? Kjo ishte pyetja. Dhe si shkohet tek shpresa? Unë mendoj që për momentin partia është zhytur në një kaos të fort dhe temi politik, sepse i vjen nga humbja e orientimit dhe nga ndjekja e leadershipit, po jo e mendimit. A do vinë ata tek mendimi? Unë jam i bindur që sot numrat nuk janë tek unë, nuk janë tek idet e mia. Sot numrat janë diku tjetër. Por numrat do vinë ke vlera. Vlera nuk shkon mbas numrave. Okay. Janë numrat do vinë ke vlera. Dhe do vinë vetvetiu, a do vinë sot, a do vinë për një vit, a do vinë për më shumë, këtë unë nuk e parashikoj dot. Dhe kjo është shpresa që mua që thash nuk vdes, sepse shpresa është e jo thjesht si një fetish. Shpresa është si një moment logjik. Kur ato që sot janë barierat për të sjellë ndryshimin brenda opozitës, do jenë agjendët e ndryshimit. E thash edhe në fillim pak më parë duhet ta përsëris. Sot ka shumë bariera sepse perceptojnë që ndryshimi ju rrezikon karrierën shumë njerëzve atje në politikë. Ka qenë elita politike. Ka qenë ka shumë njerëz në biznes që i rinë larg mbështetjes ideve të reja politike sepse mendojnë që ju prishet biznesin, llogaria që do bëjnë në fund të vitit sa do fitojnë.
Ka shumë njerëz në media, në botën e profesionistëve, në grupet e interesit. Por gradualisht po fillojnë ta kuptojnë që janë më keq kështu siç janë. Sesa risku që do marrin përsipër, rreziku që marrin mbartin mbi vete ku fillojnë një rrugë ndryshimi. Dhe rrugën e ndryshimit do ta përqafojnë edhe këta që sot janë bariera. E kuptoj. Individualisht, po dhe si struktura. Le kujtojmë 90-ën. Le të shpresojmë që kemi kaq pak ndërgjegje sa ta kuptojmë edhe ta absorbojmë këtë që ju thoni, se unë me thënë drejtën jam pak pesimist në kontekstin e realitetit. Unë e thëmë jashtuar, por nuk do jenë kur ata të parë. Ok. Mirë. Ata do jenë pjesë ndryshimit, por ata që do ta përqafojnë do të jenë një brezë që është i shkëputur nga kjo lloj mendësie. Në raport me këtë situatë sot. Më lejo që të bëj një mini provokim, është më shumë për lezet se sa për negativitet. Doktor Rugova, presidenti i ndjer, ish presidenti i ndjer i Kosovës, mbante gjithmonë një shall si kundër keni vënë dhe ju, dhe kishte dalë gjithmonë ajo legjenda që doktor Rugova kishte thënë që do ta hiqë këtë shall kur Kosova këtë fituar pavarësin, do të heqësh këtë shall kur Partia Demokratike të jetë rikthyer në vlera dhe forcën e saj, apo kjo s'ka asnjë lloj lidhje, është thjesht simbolike jotja personale, zgjedhur për çështje gustosh. Apo do të rikthehesh nga Nairobi kur të ketë nisur vërtet rruga e shpresës për Partinë Demokratike? Jo, unë nga Nairobi do kthehem shumë më shpejt, do jem gjithmonë okay. Prezant në politikën shqiptare. Nuk ka një simbolik, ka thjesht vetdije më të madhe edhe në komunikimin tim, në qofë se mund të jetë komunikim për dorimi një fulari. Ajo që folëm pak më parë, formalizimi, këthimi në format, burokratizimi, ka qenë një nga gjërat që nuk e kam duruar dot në politikë. Unë fularët i kam pas mbajt shumë dikur, në madhje që në kohët komunizmit, dhe pasaj nga politika fillova të isha më formal dhe vetë në pamje. Okay. Sot pretend mendoj që komunikoj më mirë duke qenë më i vërtet, më afër shijeve të mia, qoftë edhe gjykimeve të mia estetike, politike, ideologjike, e gjitha bashkë. Të falenderoj shumë Fatbart Kadilli që ishe këtë mbrëmje në Bilardo, duke shpresuar se kemi thënë disa gjëra që ndoshta ja vlen për t'i thënë ashtu siç duhet drejt për drejt, mënyrë të kuptueshme edhe të thjeshtë. Natyrisht të uroj që të kalosh bukur në Nairobi, në Kenya. E të kthehesh sa më shpejt. Familja këtu janë momente shumë mira që kanë me familjen. Ju falenderoj shumë sinqerisht për ngrohtësinë e bisedës dhe për hapësirën nëpërmjet pyetjeve. Okej. Okay. Miq, isha me Fatbart Kadillin. Kjo ishte pjesa e parë e Bilardos për sot. Tani do të ndryshojmë totalisht atmosferën se do të futemi në një botë tjetër që është edhe virtuale, edhe reale, por ajo është një botë kaq shumë e bukur sa të emocionon, sidomos kur vjen nga një njeri që jeton jetën e saj midis librash për librin dhe për të ofruar mendim përmes tyre. Pas pak do jemi me një të ftuar të veçantë.